Mirëmëngjes, Era. Mirëmëngjes. Okay, po shpresoj. Përshëndetje ju në studio edhe për gjithë shikuesit të cilët po na ndjekin, atëherë siç e that edhe jo, 15 mars ishte në ditën e ndërgjegjësimit për njerëzit për të drejtat e tyre si konsumator për të mos u shfrytzuar. Pikërisht për këtë temë kemi këtu kryetarin e shoqatës konsumatorë, zotrin Selatin Kaçaniku, i cili do të na flasë më shumë. Përshëndetje zotri. Përshëndetje. Fillimisht uroj të jeni mirë. Faleminderit, uroj festën. Muajin mars, muajin botëror të drejtave të konsumatorit dhe 15 marsin ditën botërore të qytetarit konsumator. Ju edhe audiencës ju e cila konsumon programin tuaj. Faleminderit shumë. Atëherë mundeni pak a shumë na tregu në pika të shkurtra për ditën botërore të konsumatorit. Kur ka filluar? Kjo histori ka filluar rrash para 60 vitesh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me nënshkrimin e një dokumenti me 4 drejta themelore nga presidenti asaj kohe George W. Bush. Më 72-ën ka nisë në Evropë. Ka historian që hulumtojnë këtë kauz dhe thonë se ka nisme dhe të tjera edhe më herët, por që historia e kauzë të konsumatorit në letra nisë nga 63 dhe 72. Në regula, mundësh me nga tregu cilat janë të drejtat e konsumatorit? Të drejtat e konsumatorit janë nga 4 kemi evoluar në 10 konform direktivës së Bashkimit Evropian, këto të 10-at i ka edhe ligjit për mbrojtjen e konsumatorit, domethënë e drejta kryesore është e drejta themelore për furnizim, për përmbushje nevojave themelore socioekonomike dhe publike, dhe pastaj vazhdojnë ato tjera të edhe drejta në ushqim të pastër të sigurt, e drejta në ambient, e drejta për të anku, e tjera, janë gjithsej 10 dhe të gjithat janë jashtëzakonisht të rëndësishme dhe të gjithat pothuajse se prekin me ndonjërin nga aktivitetet e qeverisë dhe të aktivitetet të disa ministrive, të cilat bëjnë pjesë edhe në pjesën e programit për mbrojtjen e konsumatorit. Cilat janë problemet më të mëdha që një konsumator zakonisht has? Qytetari konsumator ka shumë probleme. Me vetë fakti se përmbushja e nevojave themelore shtrihet në të gjitha fushat, deg dhe sektorët socioekonomik publik, dëshmon se problemet mund të jenë të shumta dhe janë të shumta dhe këto nisin pikë së pari nga pamjaftueshmëria e zbatimit të ligjeve që akoma nuk ka arritur 40% dhe natyrisht ne tash kemi probleme me çmimet që nga pandemia e këndej, lufta në Ukrajinë, kemi probleme me cilësi dhe me siguri, kemi probleme me kohë, me skadencë, me tjera, kemi probleme me trajtimin dinjitos të qytetarit konsumator, dhe probleme më të madhe kemi mos njohjen e qytetarit konsumator, pra dhe mos njohjen e të drejtave të ti themelore, që janë të drejta themelore të demokratike të njerët, por askush nuk e llogarit që edhe qytetari konsumator është njeri dhe ka nevojë për të drejta themelore demokratike. Me qënë se sot është dita botërore e konsumatore, ta mundesh me nga tregu cilat janë mënyrat për ta festu këtë fest, njëkohësisht edhe për me i ndërgjegjësu qytetarët. Atë që ne duhet dhe mund ta bëjmë është po e njëjta që kemi bërë me themelimin e shtetit. Shteti nuk ne e dha askush gratis, e kemi themeluar me shumë sakrifica, ndaj edhe këtu duhet bëjmë sakrifica, të ndihmojmë shtetit duke u vet informuar, vet edukuar, vet arsimuar, vet disuar për të qenë partneri shtetit. Ne tani më të them aproksimativisht jemi 50% partneri shtetit, sepse si qytetar, konsumator, jemi edhe taksa pagus, si të tillë jemi gjeneruar kryesor të buxhetit nga e finansojmë shtetin. Por ne do të abindim shtetin, se e meritojmë që shtetit në konsultojnë neve edhe për atë 50% tjetër të punës. Dhe më dhënë, ne po japim para për shtetin, po shtetit do të në pyt edhe qëfar do të bëjmë më tutje me planifikimin atyre e parave. Natyrisht se nevoja tona jo gjithmonë pëlqehen, pajtohen me ato të partive politike në pushtet, do më dhënë, ne mendojmë ndryshe, ato mendojmë ndryshe, dhe për të menduar sa më për afert njësoj, ne duhet të jemi të njohur nga qeveria. Qeveria duhet të njohë qytetarin konsumator. Qëka tjetër, ne kemi shumë për të folur, por me që është fest, ne po e lëmë atmosferë festive dhe po e lëmë edhe ndonjë takim tjetër. Në rregull, shumë faleminderit. Faleminderit ju për kujdesin. Atëherë vajza, kaq kishim nga kjo lidhje direkte, morëm informacionet e duhura për ditën botërore të konsumatorit e dërgoj linjen tek ju. Faleminderit shumë Era aty dhe zotrit Kaçaniku, faleminderit për gjitha këto detaje.